Takimet e paralajmëruara me qytetarët, kreu i opozitës Lulzim Basha, edhe pse disa javë më vonë, i nisi me fermerët dhe banorët e fshatit Kosmaç në bashkinë e Vau të Dejës. Pasi dëgjoi ankesat e fermerëve, kreu i opozitës Basha ndau me ta atë që sheh në thelb të problemit të tyre jetik, pamundësisë për zhvillim dhe shfrytëzim të produkteve bujqësore që prodhojnë. Kush ka marrë subvencion? Shikoni kush ka marrë subvencion. Kandidatët e Partisë Socialiste për pushtet. Kjo është skema. Ju mbledh lekët ju përmes taksave. Këto taksa pastaj i ndanë me një grusht oligarkësh e klientësh të qeverisë dhe pastaj ju kërkon atyre që parat që kanë marrë në mënyrë pa drejtë dhe korruptive i derdhin sa herë këtë fushata elektorale për të shkatërruar vullnetin e qytetarëve, për të kapur pushtetin. Dalja nga ky rreth vicioz, si e quan Krye Demokrati, mundësohet nga plani i forcës së tij politike për bujqësinë, i organizuar në tre shtylla kryesore. Është shtylla e investimeve infrastrukturore për të mbështetur bujqësinë dhe zhvillimin rural. Qofshin këto rrugë aksesi, kanalizime, përvaditje, përkullime, grumbullimin, magazinimin dhe nxjerrjen treg prodhimeve bujqësore. Së dyti, subvencione të drejtë për drejta për çdo fermer apo plektor prodhues. Në bazë të prodhimit. E treta, dhe po ka që rëndësishme, është zhvillimi dhe përqafimi i teknologjive të reja. Po këto janë të mundura që ofse parat e taksave të tua. Janë këto premtime të cilat duhet të përcaktojnë votën e tyre, theksoi Basha duke ju drejtuar në dukje ndërgjegjes së tyre qytetare. Ju do të keni prapë mundësin, zgjidhni qeverinë që doni dhe ta marrni përgjegjësi për premtimet. Jo të rini kështu, sa herë të ketë fushata, të vinë, bëjnë gallate, të tallen me ju, t'ju premtojnë. E të zhduken. Pse? Sepse e dinë që kur vjen dita zgjedhjeve, atë votat ta nxjerrin me hirë me pahirë. Me kriminal, me banda e me shitblerje votash. Një test i madh po afron. Vitin e ardhshëm do të kemi zgjedhjet vendore. Dhe këto zgjedhje vendore, cilat mund të jenë fare mirë, në të njëjtën kohë, edhe me zgjedhjet përgjithshme të parakoshme, do të jenë një shans i jashtëzakonshëm që ju të ushtroni të drejtën që keni për të vendosur se çfarë qeverisje doni. Problemi i tyre e ka një zgjidhje dhe ajo bëron fillimisht nga ushtrimi i të drejtës themelore, asaj të votës, me zgjuarsi, theksoi kreu i demokratëve Lulzim Basha.